Titull kryesor të gazetave e mërkurë 13 nëntor 2013, Gazeta Panorama. Spartak Brau, Oldashi e Halimit i japin llogari në burg. Deputeti LSI-s kërcënon ish ministrat e PD-s, ka ardhur koha t'i vilni tortat që keni ngrën. Halimi merru me pislëqjet e tua. Revolte fansave në Facebook, Rama pa frikë nëse marrin vendimin për armët. Kreu i qeverisë flet për herë të parë, OSBE paketuam 80 ton lëndë kimike shqiptare do t'i shkatërrojmë jashtë. Debati në kuvend, Medius duat të ndodhë sërish Gërdeci, me Malia i prit dy kushërimve, vritet 31 vjeçari. Universitetet shpallën 8188 fituesit e fundit të maturës. Hajin Aslo, biznesi koreano jugor investime në infrastruktur. Meta përgjegjësi ai sa na mbajnë supet për armët, su themi dot jo. Opinion, pse kemi frikë se do na e sillin helmin në shtëpi nga Fatos Lubonja. Opinion, persekutim në emër të aktit normativ të qeverisë nga Samineza. Opinion, të shpëtojmë sistemin nga Jemingjana. Dritëroj, të mbrojmë gjuhën shqipe është bërë për shesh. Gazeta Shekulli, Dritro Agolli, helmet do të na vdesin Dongordin edhe Karkalecat, shkrimtari apel politikës, emrat e figurave publike që janë kundër sjelljes e helmeve nga Siria, Ilir Meta. Ne nuk i kemi kapacitetet e shkatrimit të helmeve, Rama nuk ka asnjë vendim, protestat e ambasadë amerikane, arvizu transparencë kur të ketë vendim. Promovimi, rëfet 82 vjeçari Agolli, jam një plak që skuqim edhe nga fjalet e mira. Spartak Brau, Oldashi dhe Alimit japin llogari edhe me burg, Koço Kokdhima kontrata me Crown Agency drejt dhe Elir. Universitetet formularja 3, 5.000 fituesit e fazës e 2. Zbardet denoncimi, Zana Gjuka na qonte në mitingjet e PD-s. Gazeta Shqiptare, Shqipria pranon armët, Paul Walter, të premten ju japim detajet. Dritori i Green Cross International u treguan të gatshëm, kanë edhe experience. Kreu i OSBE-s, këto nuk janë lodra që importohen, Arvizu s'ka ende vendim, por SBA ju do. Inxhinieri kimisti ushtris kemi shkatruar armësit të Siris, qeveria ti pranoj, por jo mbetjet. Meta nuk mund të na imponohet diçka e pamundur. Ekzekutohet në prit 30 vjeçari i plagoset kushëriri, vdesa Aurela Xhia i plagosuri Niko Bakaj nuk e njoh rastin. Ngjarje në Memalie, forcat e FNSH-s dhe qenë gjurmues në vendngjarje. Takimi mes Ramës dhe Fyles dritat ikin 2 herë në 20 minuta. Kongoli jep shuplak shtetit, ka shumë krim. Kombëtarja Lamtumir Bogdanit e Dallku. Rovena Dilo, riktimi im rilindje jo politike. Regjistrimi deri më 16 nëntor, universitetet emrat e 6300 fituesve në të gjithë degët. Barometër 24, Ramës i bien kuotat, Korça Barazim, leksioni i fundit i qeverisë Rama. Shqiptarja.com, kontrata e plot, dogana zbardhën kushtet për Crown, nga rritja e GDP-s deri tek çizmet, ja të gjitha detajet. Samir Mane shkeljet që pezulluan licencën e kromit, Stefan Fyle, Shqipëria ka kaluar parashikimet, Islami, Edi Rama kërkon të vrasë nervin opozitar. Për herë të parë protest para ambasadës së SBA-s nuk ishte ndodhur asnjëherë në 23 vjet demokraci. Satir politike nga Arbenduka, jam në opozit me të keqen jo me qeverin, nga Frim Krasniqi, Kometa Halej dhe armët tona kimike. Gazeta Dita, opcioni sekret për armët kimike, ekskluzive, çfarë ka ofruar pala shqiptare në negociata me amerikanët, si po tenton Tirana zyrtare të pranoj demontimin e armëve kimike siriane, por jo groposin e tyre në territor shqiptar. Mizarinën pyetjen përse Shqipëria dhe përfshirjen e PD-s në protesta. Përse në opinion është krijuar një atmosferë ku gëlon paranoja dhe frika, çfarë rreziku paraqet në gjendje konservimi dhe kushte natyrore Zarina. Pse SBA, Rusia dhe NATO i drejtojnë një vendi si Shqipëria, roli i Norvegjisë dhe Francës, pse nuk janë tentuar vendet fqinje, kostot politike dhe deklarimet e djeshme të Ramës, Metës dhe Arvizut. Sherr në kuvend, Brau u tregon prangat Oldashit dhe Alimit, kur terroristët përdorin pohime të librave të shenjtë. Foli Luli në atë shesh ku katër u vranë. Bedri Islami për ambasadorët shqiptarë që kanë mbështetur UÇK-n. Proces verbal i zyrtar, pyetje përgjigje në prokurori të gardistit Skeja. Gazeta Tema, Rama flet për armët kimike, s'ka vendim, s'ka asgjë për të fshehur. Fyle, prisnim fillim të mirë, por është i shkëlqyer dhe një mesazh për opozitën. Mediun e Brenda Gjegja nuk dua një gërdes të dytë. Reuters, shqiptarët të zemruar me SBA-n për armët kimike. Spartak Brau, Oldashi, Alimi kanë vendin e burg, Gjiknuri, Alpetrol dhe Bulqiza të gjithë në sit. Editorial nga Merobaze, një humbje a forfe për Edi Ramën. Opinion, binjak në Ballkan nga Artan Duka. Edhe Zoti e di se do të na vrasin në emër të Zotit, që mësuesi të plotësojë siç duhet misionin fisnik. Antena brenda familjes, shënime nga ditari doktorit, një detaj thjesht nga presidenti Nishani. Gazeta Shqip, Rama, po flasim protestuesit, jo. Arvizu, jemi miqë, duam Shqipërinë të sigurt, jemi të shqetësuar edhe për reputacionin e saj. Kryeministri komenton për herë të parë armët kimike, ndërsa shqiptarët e përshëndesin me protesta në shumë qytete. Tragjedia e heshtur, 2000 fëmijë shqiptarë jetën në rrugë, oportunizëm tragjikomik. Kufiri grek sërish defekt në server, fëmijët e ngujuar mes shtetit joveprues dhe shoqërisë civile. Fundi i marrëzisë mbyll blogjet e internetit, ankesa për shkeljet e censurë. Kopshti hyn me lule.
pushohen 33 vetë të rinjtë në janar të Ministria Ekonomisë, tregu i makinave koncensionarët kemi formulën më të mirë. Ikën nga shtëpia, përdhunohen nga shokët, policia arreston 2 vetë, vajza u gjetë në shoqërinë e një balerine. Debiazi fillon të skicoj eksperimentin anti-Bielorusi, mbyllen provimet për drejtorët e arsimit. Gazeta Mapo, armët kimike, ngjela e agoli kundër, Shqipëria kthehet në varez. Kreu i Green Cross, armët kimike në Shqipëri, vendimi shpallet të premten. Paul Walker, ekspert i një organizate që këshillon Kombet e Bashkuara, tha për Al Jazeera se vendimi pak a shumë është marrë për ta transportuar arsenalin drejt Shqipërisë, përse atje vendi u tregu e vullnetshëm. Dilema me Crown Agents do të mbledh më shumë apo më pak. Koment nga Enkel Demi në teleskopin e Besnik Mustafajt. Punonjësit e kryqit të kuq 50 euro për një vërtetim patente, armët kimike dhe verbëria publike, propaganda dhe spitalet, fylle të bëhet hetimi plot, Basha asgjë më alarmante se blerja e votës. Panairi i librit speciale, ditari i pezës, marrveshja ime me Edi Ramon në politik. Sokol Balla pse 2013 ishte një vit i mbarë. Zëri i popullit, lëndët kimike e Rama, nuk është vendosur asgjë transparent me qytetarët. Gazeta Rilindja Demokratike, bomba e Asadit po i plas Ramës. Gazeta Integrimi, Integrimi Europian ka tre aktorë, mazhorancën, opozitën dhe Komisionin Europian. Gazeta e Sportit, Tirana, Dede do rikthehet, askush nuk e konfirmon për është një zgjedhje, nuk ka alternativa të tjera më të mira, situata dramatike në kampin Bardeblu mund të gjej shpëtim tek ish trajneri i cili është i pezulluar. Vllaznia gjobit lojtare do marrin gjysmë rroge. Speciale në prag të armë miqësores Itali-Gjermani, flet historia, playoff, flet Ibra, Portugalia e mirë, por shkojmë në botror. Itali, Inter-Argentin bëjmë paqe, Campagnaro do rinë në Milano, Wenger dhe Mourinho votojnë, Ronaldo më i mirë se Messi. Komtarja, nis misioni France me punë jo me fjalë. Gega, se meritojmë këtë rendite që kemi. Djemë të strakoshës i mund Greku Popovic, trajneri dënon ekipin e stërvit dhe në shi. Partizani, Mazreka, i fitoria e fundit rikteu besimin e ekip, Skënderbeu, Taka i duen 6 të huaj në fush, Besa, Sefa, këtu jam si në shtëpin time, ringrihemi, Ristevski më duan 2 ekipe të mëdha në Super League. Panorama Sport, 4 ditë kohë për Gallon, Cungu kandidat, trajneri Shkodrani joshur për duhet mendojë mirë, klubi Bardeblu do të vendosë për stolin deri në fundjav. Lëv, Italia më hipnotizon, janë si magjistar, Zikaltrit në sulm për Gjekon dhe Naingolan. Ibra Ronaldo favorit por unë meritoj botrorin, vëzhgimi Messi nuk u dëmtua asnjëherë me Guardiolën, Champions i shpëtimi i vetëm i Allegrit, nga Vangjelit e Mehmeti jasozit e kujezimve. E jupi, Mazreka i nuk lëviz nga Partizani, Paolo Pinto avokat italian që tentoj të vinte në Shqipëri me not. Shqipëria thyet në 4 minutat e fundit në Euron U19 me Greqin, miqësoria dëmtimi shtyet debutimi i Loret Sadikut, vllaznia gjysmë rroge gjob lojtarve.